E tila ku përfaqësues të komunitetit serb largon nga institucionet e Republikës Kosovës më së paku i duen Republikës së Kosovës dhe duhet të përbëjnë shqetësim për Republikën e Kosovës, me që këto ditë kur pesha diskursin që është kriju, debatin që është kriju në Kosovë, unë e po çuditëm nëse një pjesë e madhe edhe të politikanëve, edhe të opinion bërzve kanë harruar se si është ndërtu shteti i Kosovës. Dhe nganjëherë është mirë me rikujtu edhe njëherë se si kemi ardhë deri këtu dhe me shpjegu edhe se sa të rëndësishëm është komuniteti sërb në shtetin e Kosovës. Pra, krimi shtetit Kosovës i ka kushtu dikun 13.000 viktima civil të shqiptarve, 400 masakra, 1.300 fëmi janë vëra, 20.000 gra janë dhënu, me qindra mija janë dëbu, ki dikun 2.000 njerës të pa gjetur. Shtetet e Bashkuarat e Amerikës, Bashkia Ndërkombëtare, në këto 23 vite dhe më shumë, kanë investuar rreth 30 miliard euro në lirinë e Kosovës, në qlirimin e Kosovës, në mirëmbajtjen e paqes, në investime të rindërtimit dhe në sfera tjera. Pra, e kemi një investim nga qytetarët e Kosovës që është pagu me gjak, dhe kemi një investim të shtetet bashkurat Amerikës, e cila 70% të kësaj shume e ka investu me paratë taksa paguesve. Dhe qka kemi ndërtu? E kemi ndërtu me shumë sakrific një shtetë multietnik, ku të drejtat e pakicave janë në kushtetutën tonë me shumicë, por ku pakicat në fakt e mbajnë dhe në shtylla kryesore e shtetit Kosovës. Dhe ne, kur i gëzomi pamjeve të tila, ne për gëzomi shkatrimit e shtetit Kosovës. Po thu shtetit po shkatruat? Por në këtë njërë shkatrohet, por që ka pëndodhë në veri? Dëmë thua, ne kemi pa që sërbet, përfaqësuesit sërb, po largonë si dëmës në veriu në Kosovës. Pra ne po këthehemi në pikën zero saj përket integrimit të sërbet. Dhe për integrimin e tyre, në këtë ven janë bërë shumë kompromise, në këtë ven është investu shumë energji, në këtë ven është investu energji dhe e shtetët bashkurat Amerikës, për cilën jo ka qilet ka me heqë dorë asë Kosova, asë Bashkia Ndërkombëtare. A po flasim për individ që po praktisim vendet punës, a po flasim për tendencë me ushtur shtetit dhe strukturat e ti? Jo, praktisja ishte masovike, si që po, por kjo praktisë ka edhe historitë më të hershme. Në vazhdimësi, lista sërbska ka pas institucionet e Kosovës në shantazh, se kur do që ka tentu diçka qeveria ose ndonjë degë po shtetit cila do që ka qenë për të vepruar, për të vendosur rende ligj dhe pranitësht